Porti Wilhelmshaven ka qenë për një kohë të gjatë një pikë strategjike për Gjermaninë, fillimisht për piratët në shekullin e 14 dhe më pas një bazë madhe tregtare dhe detare. Megjithatë, në vitin 2022 qyteti bregdetar i detit Veriut mori një rol të ri pasi u bë shtëpia e terminalit të parë lundrues të gazit në Gjermani, një arterie jetike për furnizimet me gaz në vend dhe në gjithë Europën në një kohë kur kontinenti po i afrojë rreziku të mungesës së gazit. Infrastruktura për terminalin u ndërtua për vetëm 10 muaj pasi Rusia shkurtoi furnizimet me gaz në Bashkimin Evropian pas pushtimit të Ukrainës duke kërcënuar me mungesa dhe ndërprerje. Terminali merr gaz natyror të fthor në formën e tij të lëngshme, më pas se e rigazifikon dhe e dërgon në rrjetin e tubacioneve të gazit në Europën kontinentale. Një ngarkesë plot ka mjaftueshëm kapacitet për të furnizuar me gaz rreth 90.000 familje për një vit. Ania në pronësitë kompanisë norvegjeze HOEGLNG është quajtur Esperanca, që në spanjisht do të thotë shpresë. Në vitin 2023, Esperanca siguroi rreth 6% konsumit total të gazit të Gjermanisë, sipas Uniper, gigantit gjerman të energjisë që operon terminalin. Me zgjerimin e kapacitetit të importit, një sasi e konzervueshme gazi mund të devijohet nga Azia për ta sjellë në Europë, kështu që ishte një pjesë vërtet e rëndësishme e përballjes me krizën, thot shefi ekzekutiv i Uniper, Mikael Lewis. Wilhelmshaven ishte njësia e parë lundruese e rigazifikimit që nisi punë gjatë krizës, por shumë të tjera janë ndërtim. Që kur Rusia filloi të shkurtojë furnizimet me gaz për Europën në vitin 2021, të paktën 17 terminale të gazit lëngshëm natyror janë planifikuar ose janë ndërtim sipër. Gazi transportuar nëpërmjet këtyre anijeve ka ndihmuar në furnizimin me gaz të Europës, duke zëvendësuar gazin që më parë vinte nga Rusia nëpërmjet tubacioneve, duke dhënë një kontribut të madh në uljen e çmimeve të gazit nga nivelet rekord prej mbi 300 euro për megavatorë në gusht të 2022-shit, në afërsisht 30 euro për megavatorë sot. Kriza energjetike, për të cilën europianët kishin frikë dy dimra më parë, nuk ka ndodhur fal një kombinimit ndëryrjeve të paprecedentat politikave energjetike, shkurtimit kërkesës dhe fatit të mirë. Për sa i përket niveleve të magazinimit dhe çmimeve, ne jemi në një pozicion shumë të mirë nga sa do të kishim menduar 3 vjet më parë, thot Anne-Sophie Courbeau, studiuese kërkimore në Qendrën e Universitetit Columbia's për politikat globale të energjisë. Kjo nuk do të thotë se Europa është në ujëra të sigurta, përgjigje afatshkurtër ndaj krizës mund të ketë krijuar më shumë probleme për bllokun në të ardhmen, duke përfshirë një varësi më të madhe nga tregjet historikisht të paqëndrueshme të gazit lëngshëm natyror, me implikime si për konkurrencën e industrisë, ashtu edhe për tranzicionin e gjelbër. Për shembull, Ania Esperanca në pronësitë të kompanisë HOEG është kontraktuar të punojë në Wilhelmshaven për 10 vjet. Shumë kohë pasi grupet mjedisore shpresonin se kërkesa për gaz do të zvogëlojë në favor të alternativave më të pastra. Do të jetë e vështirë për përmbushjen e angazhimeve të parashikuara në marrëveshjen e Parisit për klimën të vitit 2015, pasi ka një numër të madh termocentralesh me gaz që nuk kanë një datë mbylljes. 4 ditë pasi Vladimir Putin filloi pushtimin në shkallë të plotë të Ukrainës, ministrat e energjisë të Bashkimit Evropian u takuan për të diskutuar dëmin e madh që Rusia i kishte shkaktuar infrastrukturës energjetike të Ukrainës dhe rrezikun për furnizimin me energji. Një zyrtar i lartë i Bashkimit Evropian kujton skenarët e lojrave mbi një hartë të madhe të Europës në zyrat e Komisionit Evropian në Bruxelles. Pikpyetjet më të mëdha ishin nëse mund t'i mbanim drita ndezur, a mund t'i ngrohnim shtëpitë, a mund siguroheshim që industritë do të vazhdonin punën, shprehet zyrtari. Furnizimi me gaz ishte shqetësimi më i madh. Përveç ngrojes së miliona shtëpive, gazi natyror është gjithashtu kyç për sektorët e fertilizuesve dhe petrokimikëve, si dhe për industritë e rënda si prodhimi çelikut. Bloku është i varur nga importet, qoftë nëpërmjet gazjellësave apo transportit me anije, për gati 90% të nevojës. Përpara luftës, transporti përmes 4 gazjellësave kryesor nga Rusia përbonte rreth 40% të furnizimit total të Bashkimit Evropian. Edhe përpara nisjes luftës në Ukrainë, Moska kishte filluar të shfrytëzonte atë pozitë dominuese, duke shkurtuar në mënyrë strategjike furnizimet me gaz për në Bashkimin Evropian, që ndikuan edhe në rënien e rezervave. Bloku doli nga sezoni dimror në fund të marsit 2021 me nivelet më të ulta të magazinimit në thuajse 3 vjet, pas një dimri të ftohtë dhe të zgjatur. Shqetësimet për të kurjen e furnizimit u përshkallëzuan dhe çmimet evropiane të gazit natyror u ritën pasi Rusia filloi të dërgonte më pak gaz në kontinent,
në atë që u perceptua gjerësisht si një taktik për të bërë presion ndaj Gjermanisë dhe Brukselit për të miratuar fillimin e gazsjellësit shumë të diskutueshëm Nord Stream 2. Pas pushtimit Ukrainës nga Rusia në shkurt të vitit 2022, Moska i uli furnizimet nëpërmjet gazsjellësave më shumë se kur më parë në një përpjekje për të shtruar presion ndaj qeverive për të zvogëluar mbështetjen për Kievin. Në gushtin e atij viti, çmimi i Title Transfer Facility ose TTF, që është një benchmark për gazin në Europë, u rrit në mbi 340 euro për megavator, niveli më i lartë të gjitha kohërave. Vera e vitit 2022 ishte shumë pranë një stuhie të përsosur, thot Benjamin Laktos, shef ekzekutiv i kompanisë zviceranë të energjisë Med Group. Ministrat e energjisë të Bashkimit Evropian u takuan edhe 7 herë të tjera në vitin 2022, më shumë se dy fishi i takimeve të rregullta. Ministrat e energjisë patën një angazhim personal për të mbështetur Ukrainën, shprehet Kadri Simpson, komisionerja europiane e energjisë. Menjëherë pas stuhisë erdhi qetësia surprizuese. Çmimet e gazit natyror ranë sërish drejt niveleve të para krizës, ndërsa bloku tani është në një pozicion shumë të mirë për dalë nga kriza energjetike. Duke arritur një stabilitet relativ me shpejtësi, Europa përfitoi nga një fat spektakolar, shprehet Amund Vik, ish sekretari Norvegjisë për energjinë. Fillimisht ishte moti kur kriza u thellua në vitin 2022, analistët dhe tregtarët u shqetësuan se moti i ftohtë do të zbraste rezervat e gazit dhe do të rriste çmimet në nivele shumë të larta. Temperatura më të larta do të thotë që rezervat e gazit mund të rriten. Aktualisht rezervat në të gjithë Bashkimin Evropian janë rreth 60% të mbushura dhe analistët parashikojnë se rezervat do të mbushen në 90% përpara dimrit të ardhshëm. Së dyti, aktiviteti më i ngadalt ekonomik në Kinë për shkak të masave kufizuese të pandemisë do të thotë se konsumi i gazit natyror ra në vitin 2022 për herë të parë në të paktën 3 dekadat e fundit. Për të plotësuar rënien e furnizimit me energji, Bashkimi Evropian ka përshpejtuar investimet në energjinë e rinovueshme. Së bashku, energjia e prodhuar nga dielli dhe era arriti në 27% e energjisë prodhuar në Bashkimin Evropian për vitin 2023. Gjithashtu, bloku i reduktoi emetimet e gazrave serë me një rekord prej 15.5% gjatë vitit 2023. Por Bashkimi Evropian nuk e arriti këtë qetësi relative pa goditje të mëdha. Çmimet e larta rekord gjatë krizës së energjisë kanë çuar në dëmtimin e kërkesës nga sektori industrial, pasi shumë fabrika dolën nga biznesi. Sektori kimik u godit më fort pasi prodhimi total ra me 25% mes janarit dhe dhjetorit të 2022-shit, ndërsa u rimëkëm lehtë në fillim të vitit 2023. Industritë e hekurit dhe çelikut, letrës, drurit, metaleve me ngjyra dhe mineraleve jo metalike gjithashtu pësuan humbje të mëdha. Disa njerëz tani thonë se kemi arritur uljen e emetimeve për shkak të dekarbonizimit të industrisë, por kjo nuk është e vërtetë, thot Axel Egert, drejtori i përgjithshëm i Eurofer, organi tregtar i industrisë së çelikut në Bashkimin Evropian. Kjo ndodhi sepse ekonomia thjesht prodhoi shumë më pak. Prodhimi i çelikut ishte 10 milion tonë më pak vitin e kaluar, shton ai. Gjermania është goditur veçanërisht rënd duke pasur parasysh varësinë nga gazi rus dhe politikën e qeverisë së saj për mbylljen e centraleve bërthamore pas katastrofës bërthamore të Fukushimës në Japoni. Por disa analistë argumentojnë se çmimet e larta luajtën një rol thelbësor në shpëtimin e Europës nga kriza e energjisë. Infrastruktura e re, siç është terminali Wilhelmshaven, i cili u fut në punë në dhjetor të 2022-shit, i ka mundësuar Bashkimit Evropian të bëhet një importues i rëndësishëm i gazit të lëngshëm natyror. Në vitin 2021 përfaqësonte vetëm 20% i importeve të përgjithshme të gazit natyror, ndërsa në vitin 2023 përbënte 42%. Gati gjysma e furnizimeve vitin e kaluar erdhën nga Shtetet e Bashkuara, që tashmë është eksportuesja më e madhe në botë e gazit të lëngshëm natyror, pas bumit të gazit argjilor, ndërsa bloku ka marrë vëllime të konsiderueshme nga Katari, eksportuesi i tretë më i madh në botë. Por për ironi, importet e gazit lëngshëm natyror nga Rusia gjithashtu u rritën gjatë kësaj periudhe. Megjithatë, vendet anëtare të Bashkimit Evropian po diskutojnë aktualisht me Komisionin Evropian se si mund të vendoset nën sanksione edhe gazi lëngshëm rus. Udhëheqësit e BE-s u mblodhën në Bruksel në fillim të prillit për të diskutuar konkurrencën në rënje të bllokut përballë skemave të mëdha të subvencioneve në Kinë dhe në SBA. Gjithashtu është edhe agjenda e gjelbër afatgjatë. Vetëm 2% e flotës së gazit të Europës ka një datë planifikuar të daljes në pension, por një plan i fundit i paraqitur nga Komisioni Evropian për mënyrën se si bloku mund të arrijë një reduktim prej 90% e emetimeve deri në vitin 2040,
thot se përdorimi karburanteve fosile duhet të jetë ulur me 80% krahasuar me vitin 2021. Kadri Simpson, komisionerja europiane e energjisë, përsëriti synimet e Bashkimit Evropian për të pasur pothuajse 600 gigawatt energji diellore dhe më shumë se 500 gigawatt energji nga era deri në vitin 2030. Ulja e emetimeve të gazrave serë shkon paralelisht me sigurinë energjetike, thot ajo. Putin e mbyllë rubinetin e gazit, por nuk mund ta bëj këtë me diellin. We'll be right back.